Një 26 vjeçar shqiptar që prej vitesh jetonte në Itali humbi jetën në një aksident tragjik. Detar Tali Muça po udhtonte me furgon kur u përplas me një kamion të madh mallrash. Pavarësisht transportimit me urgjencë në spitalin e Parmës, shqiptari nuk mund të mbijetonte. Simone Repeto, një fytyrë e njohur e futbollit në Aleksandria, por dhe mik dhe kolegi shqiptarit, ka reaguar në lidhje me vdekjen e tij. Ai thotë se të mërkurën në mëngjes ishte takuar me shqiptarin në kompaninë ku punonin bashkë. Dhe më pas ishin darë si pas punve që kishin. Simone ishte në autostradë kur pa aksidentin e rëndë, por nuk mund të mendonte se aty ishte detari. Ne ishim kolegë dhe shok futbolli. Nuk mund të besoj se detari nuk është më me ne. Përveç futbollit ne njiheshim prej kohësh, pasi mbi të gjitha ishim kolegë pune, punonjës të së njëjtës kompani. Dje në mëngjes e mërkurë u takuam në kompani, pastaj të gjithë dolëm për të kryer shërbimet e tyre përkatëse. Po shkoja në Verona, kuptova që në korsin e kundërt kishte ndodhur një aksident i rënd e pa shfurgonin shumë të dëmtuar. Sigurisht që nuk mund ta imagjinoja që atë po e ngiste detari. Po pas erdhi lajmi që askush nga ne nuk do të donte. Ishte një djalë plori, do të na mungoj. Në kampionatin aktual, Simone vesh panellën sale dhe deri para ja 2 muajsh ndau të njëjtën aventurë me shqiptarin detar Tali Muça.